Një e gjashtë djetë e 4 vjeqar nga komuna e Kamenicës ka vdekur ditën e sot me si pasoj e virusit korona. Kryetari komunës Qëndron Kastrati ka bërë të ditur se indjeri përveç COVID-19 ka pasur edhe probleme tjera shoqëruese. Derisa ka thënë se gjendja me COVID-19 në komunën që drejton është nën kontrol dhe e menaxhueshme. Po, ka pas probleme shoqëruese tjera, ka pas probleme edhe para se mo diagnostiku me COVID-19. Krahas kësaj, Kastrati bëri thirrje për respektim të masave preventive në parandalim të COVID-19. Numrat të nevojat janë të përballueshme. E po uroj që të vazhdoj kështu edhe tash të shkritu zvogju numre. Për momentin, gjendja është e menaxhueshme në kontrol. Sa i përket shëndetit personal, Kastrati thotë se tashmë e ka tejkaluar virusin COVID-19.